Shikoni si jeni si më gdhitë më në fund e shtunë dhe po u themi mirëmëngjesi nga shtëpia sot. Po bëj juvarllaqe, supë me juvarllaqe, juvarlo supa. Me këto qoftet e grira, qoftet si quhen, me mishin e grirë. Unë i hedh kima, misht e grirë do me thënë, një filxhan të voçkët të kafes me orisë, edhe mos i hodha dhe shumë në faktë, po s'ka disa gjithë kjo kima. I hodha një qep të grirë, një vezë, piperë të zi, piperë të kuqë, krip, edhe që kurkuma i hodha. Edhe pasi të ketë zier ujë, do t'i hedhim brenda dhe këto. Juvarllaqet janë gati, hajde t'i hedhim në ujë, se ujë mori val, po mori. Ja dhe ujë. Duhet të marri val, se përndryshe do na prishën, do hapen. Edhe do t'i hedhim të gjitha kështu në ujë. Edhe ja ku janë po valojnë, zakonisht dua t'u them që unë i lyej edhe pak me miell para se të jetë brenda, por kësa radhe nuk doja se nuk e di më bëhet çiksi e rëndë gjëlla. Edhe ja përderisa ka marrë val mirë ujë, nuk kanë asnjë problem. Edhe ja nuk hapen. Tani përderisa valuan mirë, edhe morën një valën e parë, siç themi, do ta ul kuzhinën që të zihen me avash. Ja. Edhe dua t'u tregoj pak supën. U bë o zot, u bë shumë e shishme. Një sekond të marrë edhe lugën. Shikoni. U bë shumë e shishme tani. Nuk kam kotuar ta hedh në tjati ta shikoni, por e hengra një pasaj qofte. Edhe provova, shikoni.